Fjalët e ndaluara për familjen mbretërore. Pardon, e ndaluar për ciklin mbretëror, mund të përdorin fjalën më fal ose çfarë. Fjala tualet nuk përdoret asnjëherë. Censura shkon më tej, fëmijët nuk mund të thonë mami dhe babi. Vajzat e familjes mbretërore nuk përdorin kur fjalën parfum. Asnjëherë mos ju drejtoni darkës me shprehjen koha për çaj.